Rikthimi I diellit gjatë kësaj fundjavë ka populluar plazhin e Durrësit. Të shumë kanë qenë shqiptarë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut që zgjodhën të pushojnë përgjatë vijës bregdetare këtë të shtunë dhe të diel. Shoh domethënë që frekuentohet shumë. Më pëlqen për atë edhe të drejtën synojt jam edhe banori këtujt. Po deri dikur ishte ngrohtë, I ngrohtë. Spar jam tregoj drejt. Spar jam. Dhe tash mirë, faleminderit. Mikpritja e mirë. Ndërsa nuk kanë munguar as vizitorët e huaj. It's very good here. Durrësi është një prej destinacioneve tradicionale për shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Edhe pse kushtet atmosferike nuk ishin optimale, pushuesit gjallëruan plazhin, jo vetëm duke çuditur, por edhe duke marrë rrezë dielli, duke startuar kështu sezonin veror, ndonse jo zyrtarisht.